Mirë se u rikthyet në program, mirë se erdhët dhe njëherë në ABC-n e mëngjesit, në programin tuaj të paradites, i cili ju shoqëron nga ora 7 deri në orën 11, pra është 2 në 1, mëngjes dhe paradite. Tani jemi në pjesën e të ftuarit në studio, sigurisht do të kemi, siç ju kam njoftuar, siç është lajmëruar më përpara, do të kemi një tematikë e cila i prek gjithë ata njerëz të cilët besojnë tek yësit, besojnë tek horoskopi, tek zodiaku. Ju e dini që është tradit prej 3 vitesh në këtë program, që gjithmonë muaj të nisë me horoskopin mujor. Hyzgen Dautaj, apo Dauti? Dauti, gjithë. Edhe 100 herë ma ke thënë, mirë mëngjes, mirë se erdhe. Geni mirë se erdhe, po nuk kam faj, se jam mësuar të them geni, geni, astro geni, astromen geni, astromen geni, i bim shkurt. Dhe pastaj ngjecet. Nuk e faj gjithmonë mbi emrat që marrojnë me i ka, ose o, i, o janë në i o janë aj. Po mund të kesh edhe pa i edhe të ta bëjnë me j, se unë e kam Musa, Musaj, ma thonë, ose Musaj. Po, ndo, që, nuk është problem. Kështu që mirë se erdhe në klubin e ndryshimit ose të gatërimit të mbi emrave. Faleminderit që jeni sot në program. Dhe do t'i tregojmë gjithë shikuesve që janë duke na ndjekur se si është shtatori për shenjat e zodiakut. E nisim kështu, japim një gjë të përgjithshme një herë, si duket? Po, në vjet përgjithshme, shtatori supozohet të jetë muaj ku gjërat rregullohen. Në çdo ditë, hajde na sjaro pak. Edhe në përgjithësi, në shtator nisim punën, nisim rregullimin e gjërave, nisim konkretizimin e planeve. Mbarojmë pushimet dhe ne pritemi të jemi më të stabilizuar, më të fokusuar, më të përqendruar, po shtatori është pak kaotik. Mendoj që duhet ta shtym për tetor këtë rregullimin e gjërave. Ashtu, okay. Kemi 5 planet gati në retrograd dhe më kryesorët, Jupiteri, Saturni, Urani, Neptuni, Plutoni. Janë të gjitha në retrograd tani? Janë të gjitha në retrograd në këto momente që flasim. O si ndikon kjo? Çfarë ndodh tani? Çdo retrograd është specifike nga secili planet, po në vjet përgjithshme retrograda është reflektim, është zgjidhje problemesh, është një lloj ripërballje me problemet e skaluarës për t'i zgjidhur pak më mirë. Kështu që qëllimi i retrogradave është gjithmonë i mirë në fund, por ajo që i frikson njerëzit është procesi. Se duhet përballen dhe procesi, po. Ajo është pjesa më e frikshme. A, do kemi dhe Mërkurin retrograd. Faleminderit për Mërkurin, se e kemi edhe udhëheqjes në Mërkurin. Kështu që është komplet retrograd si muaj. A mund ta bëjmë pushim këtë muaj? Do ishte mirë. Do ishte super. Okej, pra praktikisht është një muaj i cili, me sa kuptoj nga ajo çfarë më thua ti, është pak i vështirë për të gjitha shenjat. Po, për të gjitha. Pra, mirë, në fund pasi të kemi thënë horoskopin e muajit, unë do kam bërë edhe një pyetësor, shenjë më shenjë, për të treguar disa karakteristika që kanë përshtypen shumë prej atyre që janë duke na ndjekur, do i pëlqejnë shumë. Megjithatë, unë mendoj që të nisim me shenja. Po. Ë? Ndalemi shenjë për shenjë për këtë muaj, si e ke parë ti lëvizjen planetare, edhe si është ky muaj. Nisim nga Dashi? Po, e nisim nga Dashi. Okej. E kam përmendur që Dashi ka qenë goxha e favorizuar përgjatë periudhës verës dhe po arrini një pikë që po kërkon të ketë plane më afatgjata dhe më të larta. Dhe shtatori është një moment ku i bën atë ndalesën stop, slow down, që ti marrë gjërat më me qetësi. Qa favorizohet Dashi janë gjithmonë plane dhe nisma të reja për këtë periudhë, sidomos në shtator, ku diskutohen punë të reja dhe projekte të reja ku Dashi do jetë pjesëmarrës. Sigurisht projektet dhe punët kanë ardhur më shumë nga spontaniteti, nga zgjerimi i kontakteve, nga rrethet e zgjeruara shoqërore. Por, duke qenë se kemi edhe Mërkurin retrograd, që do jetë fillimisht në Peshore dhe do afektoj drejt për drejt Dashin dhe marrëdhënien me njerëzit, marrëdhënia me njerëzit, kolegët dhe sidomos marrëdhënia në çift fillon të ketë keshkuptime dhe fillon të ketë ngatresa. Dhe ti e di që kur është Mërkuri retrograd, këto ngatresat vinë nga hiçi, janë çfarëdoshme dhe nuk mund t'i parashikosh kurrë se nga cila fjalë gojës do vinë. Po, po, okay. E vërtetë është për Mërkurin. Kështu që është një moment slow down për Dashin. Është e rekomandueshme që të kalojë në një formë izolimi ose vetëmbrojtje me njerëzit. Dhe të kërkoj evitimin e problemeve, të mos presi ti
t'i konkretizoj me shumë shpejtësi, por të duroj, sidomos gjëra që lidhen në anën në çift. Në çift. Sepse punët mund të presin edhe pak, pra ata janë hapas hapi, ato e kanë ndjekur procesin hapas hapi, nuk është diçka që do bëhet tani, procesi i dashit do finalizohet në 2023-in, pra punët më të mira, planet më të mira, martesat, zgjedhja e personit duhur për dashin vjen në 2023-in, ku do quhet edhe vetë viti dashit. Kështu që çfarë po ndodh shtator për dashin nuk është diçka përfundimtare. Po edhe 4 muaj duroni deshër të dashur se 2023 që nga viti juaj. Po, kështu që mirë. Ke diçka tjetër për dashin apo kalojmë tek? Po, ky është pak a shumë një trailer i planeve të dashit. Pra... Okej. Okay. Shkojmë tek? Tek Demi. Demi tani. Situata Demit është goxha kaotike. Që në shprehin e fytyrës u kuptua. Më thuaj. Atëherë, Urani është në Dem dhe ndodhet në retrograd. Dhe Urani është planeti tronditjeve. Ka hyrë, ka disa vite, në 2019-ën, ka krijuar stabilitet që tjetë tek Demi. Dhe paka shumë, shumica e astrologëve të huaj, e kanë rekomanduar, e kanë parë këtë hyrje në Uranit në Dem, po ashtu edhe si shkaktar të tronditjeve që ka ndodhur në botë, për shembull tërmetet. Sepse Urani, një planet tronditës, nuk përshtatet shumë me Demin që është stabil, dhe është njësoj sikur të trondisësh tokën, dhe konkretisht është tronditur toka edhe në realitet. Kështu që... Tani, do kemi tronditi toke prapë? Jo, se nuk po them paka shumë këtë, po them që në nisma Urani i dha ato efektet e veta, tronditse, duke të rëgu mos përshtatjen që ka me shenjën e Demit. Por arsisë është që planet transformues dhe që do e transformoj Demin në rënjë shumë thella, tani që ndodhet në retrograd, Demi preket në identitet, në vetvete, në vendime, në njerëzit që mban afër dhe në misionin e jetës që po bën. Ka qenë pikërisht në një periudhë paqësore, ku ka dashur pushime dhe qetësi, dhe kjo gjë e shqetëson, sepse nuk ka energjinë e duhur për ta përballuar. Po ashtu dhe me Merkurin retrograd, fillojnë përballjet me njerëzit për shkak të neglizhencës. Pra do ishte shumë e sakt që demët marrin vendime, nëse nuk duan ta bëjnë diçka të heqin dorë, se sa të luftojnë dhe ta mbajnë zvarr atë punë, po ashtu dhe atë marrëdhënie. Pra kjo vjen në vija të dy fishta, si në marrëdhënie me punën, me karrierën, si në marrëdhënie me dashurinë. Edhe dashuritë që mund të kenë zgjatur shumë dhe Demi me sakrifica është përpjekur akoma të investojë, unë mendoj që nuk duhet të investojë më, ose duhet të shojë frytet nga pala tjetër, ose duhet të heqë dorë. Kështu që duhet të jetë një periudhë vendimtare dhe vetë periudha shtatorit, duke i sjellur situata pak tronditëse, që dalin vetën shesh, do detyrohet që të marrë një vendim. Ok, në regu. Që mund të kenë pak angth gjatë procesit, por do i vlej për mirë, sepse qa është më e favorizuar, janë njohjet e reja, lidhjet e reja. Ok. E kam thënë, do me thënë që të vjetrat po i bën toksike dita ditës, kështu që... Pra Demi duhet hapi sytë. Po, po, mund të këtë qeni verbër për një kod gjatë, duke mos kuptuar që po investon vetëm Demi. Në rregull. Binja këtë... Tani, hajde një. Sa minuta do japësh? Jo, njësoj, nuk quhet njësoj. Okay. Njësoj me të tjerat. Atëherë, binjakët janë të favorizuar. Kamë jashtë... Po, po, nuk është problem. Jashtë kamë, se përshaka. Po, binjakët. Binjakët janë të favorizuar. Po, duhet të ratohen pak se ndje e mirë të flasë për binjakët. E hato për shefin tënë. Janë të favorizuar, pra ndryshe nga çdo shenjë nuk do kenë krizja aqë të mdhaja, nuk do kenë aqë angth sa shenjat e tjera. Kjo për arsye se është një periudhë shumë e mirë zjerimi kontakte, është një periudhë shumë e mirë bashkëpunimesh, një periudhë shumë e mirë arritje dokumentacioni që ndodhë në shtator. I vetëmi problem që do jetë janë vonesat e Mërkurit, që nuk do e afektoj në aqë shumë sa shenjat e tjera. Mërkuri do afektoj kryesisht 4 shenjat kardinale, peshore, dash, bricjap, gafore. Ndërsa binjakët do e kenë këtë problem në komunikim dhe në qift, sepse në marrëdhënie në qift binjakët kanë kohë gjata që kanë luhatje. Pra marrëdhënia që ato po shtynë është një marrëdhënie ku ka konflikte dhe pajtime të vazhdueshme, por nuk po avancon asgjë.
Kështu që binjakët do vendosin të avancojnë vetë. Nëse pala tjetër, partneri, partneria nuk e merë mundimi të avancojnë me ta, nuk do jetë më një problem për binjakët. Pra, mund të shohim binjakët në pika shumë të larta, në karrierë, në famë, në promovim. Dhe ndoshta jo domosdoshmërisht në shtator, por në shtator vjen nisma e projekteve. Pavarësisht se planetët nuk janë shumë favorizues në përgjësi, pra nuk i hapin shumë dyert për ta, binjakët paktën do i kenë kontaktet, do bëhen diskutimet, premtimet, do nisin disa gjëra, qoftë edhe me plan. Qoftë edhe për faktin që nuk do ndikohen më nga problemet, por do shohin vetëm zgjidhjen e problemeve, do ecin përpara. Sepse në këtë shtator nuk bëhet fjalë se çfarë është e favorizuar, por bëhet fjalë kush është problemi dhe si ta zgjidhim. Kështu që binjaku do japi zgjidhje dhe gjithashtu nuk do lëm pa përmendur situatat gjyqësore, situatat procedurale që mund të jenë duke u vonuar për binjakët. Blerja e një prone që dokumenti mund t'je duke vonuar, se çështja e dokumentacionit është gjithmonë gjë që ndodh, gjithmonë gjë që ngatrohen dhe gjithmonë mërkuri afekton aty. Por për binjakët maksimumi do ketë këto vonesat, jo pengesat të tjera. Okej, e kuptoj. Sa i përket gaforeve. Dhe gafore, e sheqe binjakut të thashtë dhe më pak kohë se sa të tjerave? Po, për gaforen, jo, për binjakut e zjatë e ti, për gaforen dhe e zjatë zvetë. Nuk i dhe, që thashtë më pak, gaforja. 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 Qa lidhet me gaforen këtë muaj, është imazhi, reputacioni. Vazhdimisht diskutohet çfarë po bëjnë me jetën, çka ka ndodhur me gaforet, disponibiliteti gaforeve është shumë i ulët dhe puna shumë e lartë. Mund tjetë duke ju marë fryma me punë, po ndjenë më mirë dhe më të vlefshëm se sa të keni investuar në njerëz dhe situatat panevojshme, sepse duan të jenë produktiv. Dhe kjo shkakton sukses të më vonshëm, por fillimisht probleme. Mërkuri retrograd i shkakton probleme në familje, probleme nga hiqit vazhdueshme, por që fillojnë bën më shumë më të padurushme për gaforet. Pjesa karrierës dhe punës është e favorizuar, pra mund ftohen të jenë pjesë të projekteve të rëndësishme. Mërkuri ndoshta mund t'i vënoj, po ashtu, por nuk do ndikojnë më shumë se sa do ndikojnë marrëdhënie me njerëzit që do i japi pak probleme. Mund të kenë armiqësi të hapur, sepse do i shpallet një lloj lufte ose një lloj konkurrence gaforeve, mund të duan t'i vënë një lloj kurthi në karrierë, sepse në momentet që ato po ngrihen pika të larta, gjëja e parë që duan ta përballin janë pengesat. Nuk është se kur arrin pika të larta të lë një rit marrësh frym. Kjo është e përgjithshme, universale, ndodh kudo, ndodh në Hollywood. Nuk është diçka që habitemi. Po kjo është momenti që gaforja të përbalet me këtë situatë. Shkojmë të kshënja radhës, se ne nuk duhet të arroj pa thënë që mund të përbalet me një dashurit madhe gaforet. Këtë muaj, dhe të rëndësishme. Okay. Gafore, kini parasysh. Edhe ti. Ndërko, shkojmë tek Luani. Atër, Luani, kanë favorizim nga ana e dashuris dhe romancës në muajin shtator, mund t'jen duke avancuar në një mardhënje që mund t'ket rreth 2-3 muaj afat gjatësi që mund t'i ken njohur, dhe duat t'japin vazhdimësi, sepse janë njohur me versione shumë t'ngjashme me veten, me versione që mund t'ken sukses së bashku dhe ndretime tjera njetë. Qa është pak kritike, është sektori punës, pra mund të ketë luan, ndoshta kjo është pak specifike, mund të ketë luan që mund të ketë nikur jashtë, ose mund të jenë duke tentuar, duke përshtatur veten në rrethana të reja, në një punë të re, në një shtetë të ri, dhe çfarë diskutohet është atë kthehem mbrapsht, atë lë këtë punën për fare, të mos i jap avancim, por nuk do ndodhi. Pavarësisht kësaj pengesës të shtatorit që mund të jetë kritike dhe mund të diskutohet pozicioni i tyre në ato rrethana, ato do i tej kalojnë dhe gjërat do qetësohen. Kështu që janë me fat dhe pavarësisht problemeve që mund të jepi shtatori, që mund të ketë përballje të menjëhershme me kolegët e punës, kjo për shkak se puna e tyre do ketë transferime, do ketë lëvizje, do ketë ndryshime dhe duhet të testojnë luanët sa do i përshtaten këtyre gjërave. Po, kam një pyetje. Po. Qita këto që te për luanën vlenë dhe për ata që kanë ashendentin. Ashendentin, po, absolutisht. Faleminderit. Vazhdoj.
Jo. Pra, këto ndryshime që ndodhin mund t'i bëjnë konfuz, por nëse ata përshtaten mirë, do e t'i kalojnë akoma dhe më shpejt. Ama pengesa nuk kanë në kuptimin që dikush po bëhet armik. Janë më shumë rrethanat që po i nxjerrin nga zona komfortit dhe po i bëjnë të ndjehen të pasigurt. Okay. Por? Por? Luani nuk e ka shumë problem dali nga zona komfortit, sa që mund t'a kishte një gafore, për shembull. Kështu që, okay. Is okay. Okay. Shkojmë tek shenja e radhës. Virgjëresha. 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 Është muaj i tyre. Është muaj i tyre, më në fund. Kanë kaluar krizën e vitit, jo të muajit, lidhur me finansat dhe me partneritetin. Është diskutuar ndarje, është diskutuar heqja dorë nga një marrëdhënie shumë afatgjatë, është diskutuar ndërprerja nga një vend pune, është diskutuar ana financiare që ka qenë në kriza të vazhdueshme dhe me shpenzime të papritura. Kështu që këto muaj e kanë favorizimin për t'i vënë gjërat në rregull. Vetëm një problem do jetë nga fundi muajit, ku Merkuri në retrograd nga Peshorja do kaloj tek Virgjëresha. Pra, është shumë e rrallë sepse Merkuri retrograd ndodhet tek një shenjë, po kësaj rradhe Merkuri retrograd kalon dy shenja rradhazi. Okej. Që gabet i mbar. Dhe mund të jetë fundi pak problematik, por për një afat kohor shumë të shkurtër. Sigurisht që Merkuri afekton problemet në komunikim, keqkuptimet, vonesat, oraret, gjëra që nuk afektojnë për shumë gjatë, por që janë ditore për momentin. Maksimumi ndonjë sherr kështu në çift, po jo diçka shumë e madhe. Është momenti i tyre që të zgjidhin shumë gjëra dhe në shtator të vendosin mirë. Diçka që mund të jetë shumë e rëndësishme do jetë ndrimi i një pune. Okej. Okay. Bjojmë. Me shenjën pasardhës. Me Peshoren. Peshoret. Peshoret, dy gjëra kanë pasur këtë periudhë vere, ose kalimi në fejes dhe martes, ose ndarje. Pra, o martes qenë të kortë. Vendime drastike. Streme. Kështu që në shtator, le të themi që do i kthehen punës, do i kthehen planeve tyre, do jenë mirë në vënde pune, do jenë në komfort, stili jetesës do jeti mirë, ana shëndetësore do jetë e lartë në performancë, ana dashurisë do jetë akoma pezull. Merkuri retrograd do i sjelli rikthime, sqarime, keshkuptime, pa nxjerrur gjë në konkluzion, me persona që janë ndarë gjatë kësaj vere, edhe për ata që mund të kenë arritur në stat fejes ose martese, do përballen po me këto keshkuptime, çfarë do të thotë kjo jetesë në çift për ta. Kështu që kjo lloj gjëje do jetë e papritur për peshoret. Do jenë të zhgënjur ndoshta se do mendojnë që ky efekt i Merkurit do i sjellë diçka definitive, por prapë nuk do jetë definitive. Do jetë thjesht për të kuptuar se ku qëndrojnë pengesat në çift, pra kush janë pikat e bllokimit për peshoret. Mos është komunikimi, mos është neglizhenca, mos është përqendrimi i tepërt në punë dhe në karrierë, çfarë janë problemet po ashtu dhe nga pala tjetër e partnerit dhe partneres, çfarë mungon. Kështu që çiftet do vjen përballë kësaj gjëje që ti zgjidhin, ndërsa ata që janë single do përballen me eksët dhe nuk është se do nxjerrin diçka tjetër në konkluzion përveç se ata janë vetë versioni më i mirë dhe nuk kanë nevojë për të kaluarit. Okej. Okay. Akrepi. Akrepi. Akrepi ka favorizimin më të mirë lidhur me anën e karrierës, lidhur me kontratat e punës. Kjo gjë i ka ndjekur përgjatë verës, i ndjek dhe në shtator. Ama problemi është tek dashuria. Sepse Urani që ndodhet në retrograd tek Demi i prek ata drejt për drejt, pra ndodhet në kundërshtim. Dhe prek anën e tyre çiftërore, do thoja. Pra mund të jenë lidhje shumë gjata që kalojnë një krizë të vërtet, një tronditje të vërtet, mund të kemi zbulimin e një tradhtie, mund të kemi zbulimin e një armiqësie. Pra mund t'i kthehe dashuria në urrejtje dhe kjo do i shkaktoj probleme me besimin. Por jo të gjithë duhet trëmben, ka dhe çifte të shëndetshme. Për cilët afekton të gjithë kjo. Po, për cilët nuk afektohen drejt për drejt në këtë formë, por prapë afektohen nga njerëzit përreth. Pra i shfaqin një lloj përballje, një lloj kërkese për të përballur me situatën, për ta konkretizuar situatën, projekte pune që o i bën o nuk i bën. Koleg pune që bëhen acarues për ta parë syje,
thjesht nuk i lejnë të marrin frymë, pra me pak fjalë gjëra toksike, okay. Janë në një rreth toksik aktualisht, rrethohen nga njerëz toksik të tillë. Kështu që kjo kriza ose do i çlirojë ose ata do stresojnë veten dhe nuk do i dalin situatës. Kështu që më e mirë është t'i dalin ballë situatës. Kuptoj. Shkojmë tek shigjetari. Tek shigjetarët tani, ndalemi tek shigjetarët. Shikoni, e kam këtë me publikun. Kaq avash, kaq qet. Jemi duke i thënë për ju që ju t'i mbani shënim që të gjitha ato që Geri thotë këtu në studio. Keni parasysh këtë? Nuk i mbajnë dot shënim se unë nuk e kam strukturën paraja, dashuria, kjo, ajo, kështu që le ta shijojnë dëgjimin dhe ngjonin. Aha, morët vesh mora tuaj. Po. Atëherë, shigjetarët. Fatmirësisht shijuan një ver të bukur me rritje financiare, me ngritje në nivel, me shoqërimin me njerëz të lartë, me një periudhë romantike, me pushime të bukura. Tani duhet i kthehen familjes, sepse viti ka qenë totalisht familjar dhe duhet i kthehen sa më shumë problemeve familjare. Kjo lidhet me pronësin, se pronësia është do jetë e rëndësishme për ata që merren. Në qoftë se bëhet fjalë për pronë me qira, mund të jetë një problem këtu me Merkurin retrograd, mund të duan ta lënë atë për një pronë tjetër dhe nuk do jetë momenti i duhur për ta marrë këtë vendim. Ndërsa për sa lidhet për një gjë akoma më të rëndësishme që do jetë shitblerja e një prone, ky është momenti ku kanë përsëri nga tresa, por duhet i vënë se s'bën në vi, duhet të kenë stabilitet. Familja i kërkon shumë fokus, shumë shigjetar që mund të jenë fejuar për gjatë verës ose martuar, po i hyn një jetë familjare që është komplet e re për ta dhe po përballet me këtë gjë. Dhe fokusi i tepërt në gjërat ndryshme siç e ka shigjetari nuk përshtatet shumë me fokusin në familje. Kështu që sa më shumë përqendrohen atje dhe të krijojnë një zonë komforti për veten e tyre, të mos krijojnë gjëra që kanë ulje dhe ngritje. Duhet të bëjnë se s'bën diçka që është stabil për ta, qoftë dhe hapja një biznesi është e favorizuar për gjatë pjesës mbetur të 2022-shit, por nëse bëjnë, nuk duhet jetë me rreziqe të mëdha. Duhet jetë një biznes që i garanton atyre një farë fitimi, sepse mund të tronditen shpejt nga kjo nisma, kjo nismja mund t'i përmbyllet pa nisur akoma. Kështu që slow and steady nga dalë të sigurt. Okay. Britsjapi. Britsjapi tani. Zdo të të bëjt, do të pyetësojnë, kam i pyetësojnë shumë si patë. Okay, po jap drejtim. Ja, mirë jemi. Britsjapët e shkret. Të shkretët pse tani? Se po përqendrohen shumë te karriera, te puna, te financat, por kanë një dashuri momentalisht që ja merë frymën, që i shkakton drama. Pra, thojnë dhe pysin veten, pse ne po në ndodhë kjo gjë, ku ne po përqendrohemi kaq shumë të këpuna, dhe do duhet pysin veten për gjatë gjithë muaj, cili është problemi, mos është problemi të kata vetë, që i mohojnë emocionet dhe nuk japin rëndësi emocioneve, edhe pastaj do detyrohen për balen me një krizë të madhe në dashuri, sepse duhet të gjenë se s'bën një balancë midis punës, karrierës, egoizmi tyre dhe dashurisë. Dhe automatikisht, pala tjetër do e ndjej neglizhencën, do e ndjej indiferencën, do e ndjej mungesën e emocionit, ftofjen e britsjapëve dhe do ja shkaktoj këtë gjë. Kështu që ata ka nevoj për partnerin dhe partneren që mund të kenë aktualisht. Por pra që kosa e kanë, e marrin për të mirë qënë. Momentin që shkaktojnë këto kriza, o plëm punën, kalojnë aty. Gjeni balancë. Ok, le të gjeni balancë. Jo, po flasë shumë troqë me shenja të. Jo, shumë mirë, jo, po troqë i duham. Dildi mendë. Shumë mirë, jam shumë dhe akord. Ujorët. Shumë të qenë pasarë, se që është ujori? Ujorët kanë ecur në një rjellë shumë të bukur për gjatë verës, kanë pasur shumë support në projekte dhe në biznes, marja informacionit, ndima në përmjet miqve, pra nga njëri mik e kaluar informacionit në një mik tjetër për të arritur në një projekt bukur. Në shtator duhet të kthehen tek investime, duhet të kthehen tek financat, pra nëse gjatë verës i mblodhën, në këtë periudhë duhet përqendrohen shumë që t'i numërojnë dhe t'i ndajnë se ku duhet t'i investojnë. Duhet të kenë kujdes pas datës 9 me Merkurin retrograd, sepse mund t'i investojnë në vendet gabuara dhe këto gjëra të dalin huq, kështu që kurseni sa më shumë këtë muaj dhe shpenzojeni muajin tjetër. E kuptoj.
Po t'i themi dhe dashurin se mund ta ken me pak hall. Dashuria do rigjej harmoninë e humbur për gjatë verës, sepse gjatë verës keni eksploruar shumë. Kështu që merreni më shtruar më ngadalë dhe këto njohje të reja të verës mos i merrni shumë konsiderat sepse janë afat shkurtra. Okay. Peshqit e fundit. Peshqit e fundit ka qenë, në një farë forme apo tjetër ka qenë viti peshqve, le ta mohojnë sa të duan, kanë vendosur pikat mbi i për shumë gjëra, kanë ndarë shumë prioritete, kanë gjetur punë shumë të mira, është momenti që të gjejnë dhe një partner shumë stabil, që do i shoqëroj për gjatë 2023 dhe që do kenë gjasa të njihen në shtator. Do kalojnë pak pengesa me kthimin e eksave nga Merkuri retrograd, do kalojnë disa sqarime që nuk do jenë shumë nevojshme. Këshilla ime është mos kthehen, se peshqit kanë natyrë që kthehen. Ama, për atë që do njohin, do jetë shumë person familjar për ta, dhe do i shoqëroj për të arritur një stabilitet më të lartë. Kështu që peshqit janë të favorizuar për gjatë shtatorit, pavarësisht kaosit që unë përmenda. Domethënë, gjatë gjithë shtatorit, kë mund të quaj e ti shenjën më të favorizuar dhe më pak të favorizuar? Po, me ato që tham dhe me ato që kuptuam, më e favorizuar janë peshqit. Më e favorizuar, a? Po, sepse do jetë në qetësi, nuk do haset nga shumë pengesa. Okej, më pak e favorizuar? Më pak e favorizuara do thoja peshoren, sepse Merkuri retrograd ndodhet në peshore. E kuptoj. Kam një pyetësor, shpejtësisht e kam me 32. 2 minuta. Okej, po e i themi spontanisht përgjigje. Dua përgjigje, dhe më dhënë, kjo do jetë, të e bëjmë shumë edhe për rritet sociale, bëjmë shumë edhe për YouTube-in edhe për rritet tona sociale, sepse kam një pyetësor që duat më thuash cila është shenja si pas leta quajmë kategorisë ose etiketimit që unë kam bërë. Dhe janë 12 etiketime për 12 shenja, shu që do më thuash ti. Geni, kush është shenja më flirtuese e horoskopit? Peshorja. Më flirtuese, a? Po. Se di ja unë të? E përfaqësant. E përfaqësant? Në vetë vetë, në të kuptimin e fjales. Kush është shenja më dinake e horoskopit? Akrepi. Okej. Okay. Gjithmonë. Kush është shenja më tradhtare e horoskopit? Peshorja. Oh. Kush është shenja më besnike e horoskopit? Gaforja. Të jetë nga që e për vetë ty? Apo është? No, është shpia 4 e loyalty e besnikërisë që përfaqëson vetë gaforja. Okay. Kush është shenja më lekiste, më e dhënë pas paras, pas pasurisë? Ujori. Okej. Okay. Britsjapi është në rend të dytë, po ujori stratosferë. Okej. Okay. Kush është shenja më e sertë e horoskopit? Më naive. E serta është... Së ta shpikojnë të sertën tani. E sertë. E serta është një njeri që është i sertë, që është... I egër, që është njëri... A, që është min, se kuptoj pëse i kuptoj këto termat në anglisht në falni për terminologjin. I sertë. Më e sertë, që do me thënë mund tjetë helmues në atë që thëtë. Do thoja ndoshta peshqit, po të rrujën bën shumë të sertë. Okej. Kush është shenja më seksi e horoskopit? Mbetet për të diskutuar. Jo, po... Ti ekspert i fushës? Po, le të themi që... Mund të themi demët, se kanë shumë prirje që të aplikojnë për modelizëm, kur rriten edhe... Ashtu, o? Po, dhe akrepat dhe demët e cinë gjë gjithë jetës tyre me sharmë. Nëse nuk i funksionon puna, përdorin sharmën, këshu që... Why not? Sa ke ishë si mi akrep, ose demë. Shënja më kokmushke horoskopit. Këte e dim, ta themi prap. Mos themi më demin, se u bë bajat. Po kush, demi është? Themi britsjapin. Jo, po kush është vërtet, demi apo britsjapin? Shenjat e tokës përgjësi janë shumë kokfort. Ore, kush është më kokfort, ja? Është sfida fort, po demi. Demi, okej. Shenja më familjare, që e do shumë familjen, që është shumë kozi, që është, në? Okej, mund të përfaqësoj gaforja, po dashët janë shumë familjarë. Okej. Shenja më aventuriere? Binjakët. Shenja më qaramane? Ne, gaforja. Gaforja, edhe në fund. Shenja më kardinale e horoskopit? Unë e di që kur ndahen janë 4 shenjat kardinale si për më, ajo që është më kardinale. Ajo që është më kardinale, dashi. E para dhe kardinalia. Okej, shumë mirë.
Geni, faleminderit shumë që ishe në program sot. Shumë kënaqësi. Edhe sigurisht kënaqësi si gjithmonë të të kemi e të na thuash këmbëvështrimin tënd për sa i përket horoskopit dhe shenjave, të 12 shenjave për muajin. Ne do shihemi e sigurt muajin tjetër prapë bashkë, do të bëjmë një tjetër pritësor. Më të frikshëm. Më të frikshëm se saktë. Megjithatë, ju rikujtoj që të gjithë përshkrimin e horoskopit mujor që ju zgjeni sapo tha në studio do keni mundësi ta ndiqni pa diskutim në kanalin tonë zyrtar në YouTube, por edhe tek ABC News. Pikalë. Gocat dhe çunat e webit bëjnë një pasurim eksakt asaj çfarë ka thënë Yzgeni këtu dhe e keni me detaje atje. Kështu që horoskopi është kudo mjafton që të dëshironi ta lexoni. Faleminderit shumë edhe një herë. Gjithashtu, kënaqësi. Ne shkojmë në reklama, më pas, mos u ndani nga ne se kemi pasur vjur receta, do shkoj te Florenca un, po më pret ajo e ka zbukuruar, e ka rregulluar recetat e ditës sot me që janë të shkëlqyera, por vetëm pas publicitetit.